Aveți și mësafirë të shumë me nejtë? E po, atër po, kemi pas, baba ka pas ta një shëshni, edhe në pej, edhe ka mësë atë, që ashtu ka pas, po alla, tëri 7-8 vetë, tëri 7-8 netë rëshin mësafirët. Jo një natë më që, ja, ja, 7-8 netë 10, këta kur vishin pej peje. A për kohët luftës, unë në shpe në Sveqel, o konë zonë e ruetëne, Sveqla, o konë pa metë, edhe, kur ke ku e luftën si tash, që ke lufta e mërëm që ke, veç 240 vete i ku majtë. Gjatë luftës? Gjatë luftës. Tane këtu që i kumë pa shpijat, edhe që të pumë ka zhojë njerëzë se se kumë ditë, edhe se i kumë pa dy shpijat që të më përdi, edhe i kumë halo ato, ato, që kan najt do më honë mësafirët, se o konë kje zona e ka, o konë në përdi këtu e dame, në nalë kënena e në veri e kanë pa sërpt e në dërë, kënena e o konë zone e ruetëne. E këtu ka najt 240 vetë, po më kanë zdojnë të në edhe stoblakt, këta stoblakt që i në poshtë atje, atje, që i kimi najt atje, atje. Atje të në Sveqel 5.000 kila milë, se unë këmë pasë pare gjithmonë, edhe zëti më ka pavonë shumë, edhe, besë në krejtë i këmë qkepë, tani i këmë honë kërë gjithë sa mi pare, edhe pare në në Terezë, në Gjermoni kërë i më konë ka një mi euro, që aty i këmë qie ka të besë,